është një film I pritur prej vitesh, The Beatles Get Back, një dokumentar me regji të Peter Jackson I bazuar në 60 orë xhirime në fillim të vitit 1969. Pak muaj përpara se Beatles të ndaheshin, ata kaluan shumë javë së bashku për një projekt të ri me nismë të Paul McCartney, filmimin dhe regjistrimin e provave përpara se të këndonin live. Filmi u shfaq premier në Londër ditën e martë. Nuk shihen shpesh grupe artistësh që punojnë së bashku. Këtu kemi katër mbretër të rockut, katër djemë në një dhomë që përpiqen të gjejnë se çfarë të bëjnë. Dhe kjo është gjë e jashtëzakonshme. Mbi të gjitha bëhet fjalë për Beatles dhe kjo e bën tërheqës filmin. Provat e grupit muzikor janë për albumin Get Back I parafundit përpara Abbey Road. Që doli pak muaj më vonë. Koncerti u mbajt në mënyrë klandestine në terracën e shtëpisë diskografike në zemër të Londrës, në ritme të rock and roll, që më pas influencuan muzikën pop. As a songwriter, si kompozitor këngësh, mund të them se ata ishin gjithçka për vitet 60. Ata u kthyen në një pikë referimi për muzikën pop. Prandaj them se ishin gjithçka. Ata shënuan fillimin e muzikës. Dokumentari 6 orësh është I ndarë në 3 pjesë. Episodi I parë I The Beatles Get Back do të shfaqet më 25 nëntor në kanalin Disney+.